Në Siri ka humbur jetën një tjetër shqiptar, kse radhe a i njohur me emrin Ebu Amar. Si pas mitjeve të huaj është breditur se nuk dihet nëse është shqiptari Maqedonisi, Kosovës apo i Shqipërisë. Në muaj ngusht është raportuar se 10 shqiptarë janë bashkuar kryen gritësve në Siri duke dhe njetën kundër regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Ndërkohë gjatë së dieles, pas një sulmi në Alepo të Sirisë ka numbur jetën 25 persona ku sipas observatorit sirian për të drejtat e njeriut, u vranë edhe 2 gra e 4 fëmi. Aktivistët sirian thonë se janë forcat qeveritare ato që kanë sulmuar sërish Alepon nga ajri duke hedhur fuqi me bomba me eksploziv TNT në një treg perimesh.